Kemi ndjekur pak atmosferën që mbi zotëron të sotën në fan zonën e Tiranës, kur luhej Brazil-Zvicër edhe Gendi gjatë gjithë kohës që komenton dhe që s'është botëror këy në mes të dimrit. Ja, nuk është. Ja. Nuk është. Po i shikoja njerëz atje në shesh me shallin deri këtu domun. Po pra, sikur nuk ka lezet. Mirë, kemi mbritur tek intervista speciale. E birë të ftohtë mund ta pish edhe tani. Me këto minus 4 që do shkoj tashi, edhe i birë ftohtë. Me ngri komplet. Mirë, shkojmë tek intervista speciale që Çuna dhe Ngop Medias gjithmonë bëjnë për një personazh. Çuna, jeni gati? Po, po. Kë keni përzgjedhur sot? Gentiani. Mua? Sigurisht. Kemi 4 pyetje. Pyetje retorike. Bëu gati Genti? Çfarë do bëj? Me sportivitet do të bëjnë ca pyetje. Okej. Pyetje të thjeshta. Po. Gentian, në një intervist ju keni thënë që kur keni qenë i vogël, keni qenë çoban me dhi. A mendoni se do ta mbyllni karrierën aty ku e nisët? Mos e ndërto fjalin kesë se do fillojnë portalet. Ashtë. Kullosja dhit. Okay. Po, një çoban kullot dhit. Edhe... Jo çoban me profesion. Jo një ekonomist. Por e kullosja, kullosja një tuf me dhit dhe s'ka zhjet keqe. Ose bari. Ta bëjmë ndryshe, s'ka zhjet e keqe. Kur keni qenë i vogël, ju kullosni dhit. Po. A mendoni se do ta mbyllni karrierën atje ku e keni nisur siç bëjnë futbollistët për shembull që kthehen prapë aty? Absolutisht që po. Un jam përgatitur për atë ditë, madje kam filluar të shoh dhe tregun ku ka 10 lira. Respekt. S'ka asgjë keqe këtu. Çdo gjë që fillon e ka një mbarim. Halli është me ata që nuk e kuptojnë mbarimin, e kupton? Dhe aty është problemi. Ashtu duhet. Edhe vazhdojnë. Vazhdojmë me pyetjen e dytë. Pa. Ermali u bë life coach. Juli ju fut politikës dhe po bën lek. Po. Ermali u bën life coach dhe po bën lek. Po. Vetëm ti ngele humorist. Sa herë në ditë dëgjoni këtë fjali nga gruaja? Kjo s'është vërtet. Unë nuk e se s'mlejon marketingu i televizionit, unë kam hapu një biznes të vogël. Urime. Është për atë pyetjen e parë, pra kam hapu një biznes të vogël, po shoh të blej një tufë me dhi. Kështu që është relativa ajo, e kupton, kështu që. Ndoshta qumshti, ndoshta qumshti i dhis është më i kërkuar në të ardhmen sa librat, kështu që unos. Bravo. Ja po shpunon me mend. Vazhdojmë. Vazhdojmë. Zoti Zenelaj, mendoni se po Genti më bursë më ditë. Genti. Po. Mendon se po të ishe pak më i dobët, nuk do ishe aq gallat si puna ime, se edhe unë mendoj të njëjtën gjë për shembull, që po të isha pak më i dobët. Absolutisht që po. Po të umri qilot nuk na bëni për qeshur? Absolutisht që po. Është armë që e kam dhe e ruaj fort. Ja kanë thënë dhe këtë. E keni bashkë, edhe unë e kam atë armë. E kam shumë vështirë të ndam me kilet e mia. Edhe Greti humbën ja 5 kile i kërkonte. Po, po. Po. Ishin tjera kile ato, më jo në televizion. Po. Vazhdoj me pyetjen e katërt. Po. Ju jeni aktor filmash, aktor teatri, komedian, prezantues, balerin. Sa e keni këstin e kredisë, vëlla, që bëni 100 punë? Këstin e kredisë kam shumë të madhë dhe jeta që bëjë shumë modeste. Kam dy fëmijë për të shkolluar, që me kosto shumë të larta, kështu që nuk mjaftojnë asnjëherë në kuptimin... Pa. Duhet të shpikësh edhe një profesion. Duhet të, sepse kërkesat e fëmijëve janë rritur, kështu që babi është bërë si një lokomotiv pune që... Vetëm i kërkohen gjëra. Vetëm i kërkohen gjëra, celularët janë shtretuar, dikur ishte ajo Nokia që bënte diku kanë qenë sa mi lek, tash një telefon ka vajtur sa një Golf kaq benzin gaz, kështu që. Duhet të jetë një profesion tjetër, domethënë. Duhet të shoh për një punë të katërt. Kujdes çuna se komentator për shembull edhe. Prit. Është këshilla ime. Prit, prit. Fillon universiteti. Ore ka që shke gjithë ditën sot, prit, prit, më thua mua, prit, prit. Jo, më thotë që të pret, shkreti ti që të pret. Jo, më që shkreti ti që të pret me dy fëmijët. E ka që ka më, ka më. Së po flasë pasaj për naftën e për këto që janë rritur se nuk është mirë ti përmendim këtu, po. Po, Gentian, jemi edhe në kërkim, do me thënë duham të shtojmë stafin, po deshe mund të kalosh edhe... O, dhime të lajfi më të madhe, plek. Ore, se ishte për të qeshur kjo intervista, po të fillojmë të qajmë dhe një gjithë për alën e kemë. Me që jeni këtu Gjerasi, të them që ju kam shumë gjanë, ju pëlqej shumë dhe ju ndjek në gjitha punët që gjithashtu dhe ne jemi shumë fansa. Faleminderit. E bët qokën, çuna. Këto ishin pyetjet tona, Ygerta. Mirë, na bët për qarë, jo për qeshur. Do ka gjithë halën e Gentit tani atë. Po mirë, mos na paguani sot. Do çfarë thua? Do vazhdojmë me rubrikën e radhës. Do vazhdojmë, do vazhdojmë. Ku kemi bërë pak humore sportive. Okej, okay, ndjekim me shumë kënaqësi. U kënaqë të gjithë këtu në studio me humorin e çunave.
Ndërkohë nuk do ju përshëndes akoma se kur pyeta këtu në studio kush do bëj parashikimet sot, del vullnetar, më dolët vullnetar. Të dalim se Muçi s'është, Lenida na bëri gropën, kaçi me të gjithë. Edhe kaçi po ashtu, kështu që ta provoni një herë veç, të paktën s'keni kujt janë koheni pastaj nesër. Tani do ju lexoj kalendarin. Ka që se kemi fleshkorin. E keni. Po duhet ta lexoj për teleshikuesit më.